وجل أتفر أن ربك إني متفرق قوي بسلامات أشينا محمد صلى الله عليه وسلم فامين يسفي شكرا تكيب لكيب مسلمان و شو قاسين بقونا محمد صلى الله عليه وسلم لذة الرشد مسلمان كسر هذا تطبر من جار أن يصحابي يتمال شكا قاسر أمن أنس بن مالك أنس بن مالك إشتى Një njëri i cili kishte shërbyer pejgamberit sallallahu alaihi wasallam 9 apo 10 vite. Kur ti bashkohen me vajetet, se disa vajetet është 9, disa tjera 10, pra në mes 9 dhe 10 viteve i ka shërbyer pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, është interesant që Anas ibn Malikut sahal ju ka përmend qëllimi i këtij studit, sahal ju ka përmend qëllimi i këtij vendi, Anas ibn Malik ka qartë. Dhe kur është pyet pse o Anas ibn Malik, pse ti kështu po qonë këtë rast kur dihe se qëllimi këti vendi ka qenë prej fitoreve më të mëdhaje që ka bojë islami, dhe sa ti në këtë rast po qonë, ka thonë nuk ka vend për me qajtë për mu, në atë vend në të cilin fitore mu më ka humbur koha e sababit. Të ngjarje e kanë zbërthy historianët dhe fillimisht të ngjarje është e ka përnë Ibni Saadi në tabakat e Kubra, pasaj Ibni Ebi Shejbe në Musanefin e ti, gjithashtu e ka përmend edhe Imam Bukhari u Sahihin e ti, Muallakan, gjithashtu e ka nxjerr edhe Khalifë ibn Khayyati në libën Tarikhu. Këta e ka përmend këtë fjallë të Anas ibn Malik. Pasaj historianët e kanë marrë dhe kanë studiu dhe kanë zbërthy, sepse erdhi puna deri te ky vajtim i Anas ibn Malikit, ky e qajtur e Anas ibn Malikut. Tregojnë se në kohën e Omerit radiallahu anhu, kur Hurmuzani, që ishte prisi i persianëve, ishte hera e tretë që ai e the marrëveshje me muslimanët. Për shkak se ata kishin marrëveshje me muslimanët që nuk as ju luftojnë, as nuk na luftojnë, nuk ju ngusë, mas na ngusni. Dhe ishte puna e gjizjes, nuk ishte diçka më tepër. Mirë po Hurmuzani ishte kjo hera e tretë që e the marrëveshje. Dhe në herën e tretë e thënë marrëveshjen dhe përgatit popullin e tij një ushtri për të luftuar muslimanët ai. Duke menduar se ai në një pozitë të lartë, në një vend të pasur dhe në një vend të fortë, atëherë Omer radiallahu anhu përgatiti një ushtri për t'u kundërpërgjigjur këtij prisje të persianëve. Në këtë rast, e dërgon një ushtri të madhe, disa ishin prej sahabëve, disa ishin prej tabiinëve, aty në qytetar pas sahabëve, domethënë ishin që i dërgoj për ta shtiru Tusterin. Tusterin në atë vend ishte prej vendeve të përsisë më të njoftura. Ishte më i madhi dhe ishte dhe me vlerë më të madhen dhe këtu përveç tjerave e kishte edhe murin aq të masë që s'kishin mundësi me i kalu muret me hija ndaj musliman. Dhe në këtë vend nejten muslimanët ose ushtria islame, ushtria muslimanëve, ushtria Omerit radiallahu anhu edhe të punë këtë vendë për një vit e gjysë të plotë më radhë. Mi po ata nuk ishin nevoj asë për ushime, se vendë ishte i madhë dhe ushimet i kishin brenda vendit, dhe i sa dhe ishte Allahu Azze ve Gjell dhe ja mundësoj muslimanëve me i hapë dyrt e këti qytetit. E pasaj me hi dhe me luftu më randa qytetit për atë zullum që ja banën mbreti persian në shtinë ti. Në këtë rast, kur dyrt u hapën, ishin momente të vogla para se me njëhin koha sabahon. Mi po kur hinën ato ishin vetëm 30.000 muslimani, jo më shumë. Ndërsa në anën e persianë ishin 150.000 persianë, dhe këtu muslimanët e kishin problemin si të shpëtojnë vetën e tyre. Muslimanët e kishin problemin si të shpëtojnë vetën e tyre dhe nuk ishin kohë të mëndanin për me falë sabahon e asë e dite. Për ta falur sabahun e asë e dite nuk ishin kohë. Dhe deshte Allah Azze ve Gjell dhe i amunsoj atyune që me shliru këtë vend atëherë kur lindi djeli i asë e dite. Dhe kur lindi djeli u shliru e vende atëherë në këtë rast muslimanët u të bun dhe e falen namazën e sabahut pas kohës. Për këtë arsye veç pëse e kalon sabahun mas kohë me e falë mas kohë Anas ibn Malik kjo ju kujtu Anesit dhe sahar që ju kujtan kjo që e ka falë sabahun njëherë mas kohë të ti, edhe pse ishte si shlirim, ishte shlirim i malë, mirë po ishte humbje e kohës namazit dhe kjo e bante sahar që me qajtë Anas ibn Malik. Kjo është në pika qkurta e kësoj në gjarje të Anas ibn Malik pse e bëri me qajtë Anas ibn Malikun. Ndërsa ajo që ka përfitojnë apër në gjarjes, është se
fillimisht vlera e madhe e Enes ibn Malik. Që neve më nalon pak të kuptojmë, se ata burat të cilët i shërbim pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prej 19 vite, e disa tjere dhe ma shumë, e disa më pak, ata burat që ishin burat të mëdhaj, muslimanët duhet të njofin, duhet të dinë se kush janë ku kanë jetu, dhe sa kanë jetu, dhe si kanë jetu, duhet njifën ata burat. Dhe kjo është një fatkeqësi e madhe që ndodh në kohën tonë, që njerëzit njofin burra të thjeshtë, njofin lejtarë të ndryshëm, njofin këngëtarë të ndryshëm, ndërsa po u pyetën ata se rreth burrave që kanë jetuar rreth pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ata nuk mund me të ngjej asogjisht të burrave. Kjo është për problematikave dhe për këshijave që është në kohën tonë, që na duhet të njofni ata burra të cilët na kanë pruneve këtë islam pas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ajo tjetër çka kuptohet dhe e morëmi si këshill dhe si mësim për këtë ngjarje është vlera e namazit tek sahabët. Të ndërruar vëllezër, në kohën e sahabëve nuk u diskutoi kjo çështja a falet apo nuk falet për sunni. Në kohën e tyre ishte humbja e një namazi, humbja e një namazi mos me llogarit si gëzim ditën si Enes ibn Malik, pra nuk e llogarit kësi ditë gëzimi, ditën në të cilën u bë çlirimi i Tustarit, nuk e llogarit kësi ditë gëzimi, sepse ishte një betej pas një viti e gjysë më rrë dhe thekim, mirë pa nuk e lëgërit kësi gëzim, veç pëse i ka humbur një vakë. E njës të sodit dhe ata musliman të sodit, ju e dhereni se so në nxesi atyre i humbë, edhe so her ata nuk mërziten kër i humbë në nxesit të tyre. E so të tjerë të cilët thrasin se janë musliman, do shta nuk e kanë dertë që ata nuk e falin asë një prej vakëtëve që Zoti ka po obligim. Kjo është që do të me mërë një loj të shive për iksoj në gjarje, që namazet kanë pasur vlerët ata burë që në kanë transmitu këtë fejë. E kjo do të këtë vlerët të këne, namazi le tjetë prej vejprave më të shpeshta, më të shumëta dhe më precizet muslimonit, për shak se kjo ishte ajo të sahabët, sa që kanë dohë të kanë dohë të sahabit e tjerë, vetëm nëse në ka orë kohë e akshamit dhe prej kohës të akshamit, i ka po vetëm një apo dy yzi që jenë duk, atëherë aji sahabit, në ma që ishte Abdullah ibn Umeri, vetëm ai sahabi i ka dhonë ka liru rëbë, vetëm se i ka orë puna, vetëm se me bënu ka që pak akshamin. Pra, namazi në kohën e sahabëve kishte vlerë të madhe dhe kjo duhet ketë edhe në kohën tënë. Ndërsa sen tjetër që ka muna me përfitu për ngjarjes, është që fitorët e mëdhaja të muslimanve vinë atëherë kur muslimanët janë që shtëtë Zoti. Atëherë kur janë muslimanët që shka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëherë kur muslimanët heqin që shka kërku Allahu azza wa jall, përshkak se Allahu azza wa jall Kur'an ka thënë in tansurullaha yansurukum, nëse ju e ndihmoni Allahun ai ju ndihmon juve, jo pse Allahu azza wa jall ka nevojë për ndihmën tonë, po na kemi nevojë për ndihmën e Allahut, po kjo do të thotë kur ne e përpiqemi me ndihmën kësaj feje, me ndihmën këtij daveti kësaj këti dinit të Zotit të madhërishëm, atëherë dhe përpishme me konë që shkërkën feja, që atëherë vinë rezultatët pozitive, që atëherë vjenë vlera e jonë, që atëherë vinë fitorët tona, e lusëmi Allahun azze vë gjithë në banë për atyne, që këtë feje kopë me qështu që ka thonë Allahu dhe pejgamberi, dhe të praktikojnë ashtu sa që mundemi me praktiku këtë feje, dhe tjemi, tjemi për atyne që Allahun angin dunja dhe në akiret, e lusëmi Allahun azze vë gjithë në bashkan gjenetit i derata, e kuru ka u liha dhe, estagfirullaha li vërkum, fe estagfiruhu, innehu hu l-gafuru rahim.